dhe Serbis. Kështu ka thënë i dërguari Britanik por Balkanin përëndimor, Stuart Pich, në një intervjist për agjencin kroate të lajmeve hina. Pich në këtë biset dënoj organizimin e sulmit armatosur terrorist në bajnës këtë zveçanit, në të cilin qytetarët armatosur sërbë sulmuan policinë e Kosovës. Britaniku e qua i tja një incident të rënd. Nga normalizimin dërmjet Prishtinës dhe Beogradit, do të përfitojnë të gjithë qytetarët e të dy vendave, por edhe rajoni më i gjerë. Duke përfshirë edhe Kroacin dhe ardhëmja e Kosovës, është ajo e një republike multietnike, ka thënë piqë. A i shtoj se sasia e armëve të gjetura mund të jetë destabilizuese për Kosovën, për këtë arsye vlerësojve primet profesionale dhe të koordinuarat të policisë Kosovës.